Për shëndetje edhe mirë mëngjes për mua dhe Rezën, sepse sa jemi ngritur dhe jemi larë, kemi bërë dush. Sot është shtun dhe do të bëjmë një video ndryshe, një mikesha ime, një shoqe do të thoja, që e njofë që në fëmiri, më ka thënë që mos ta them emri, sinqerisht, më ka kërkuar që të shikoj lulet, dhe në këtë video, neve do punojmë dhe pak të bacha, do më thënë kemi marrë disa dru që do t'i bëjmë në formë vazoje, e kemi një këshu të madhe, po do bëjmë dhe dy të vogla, dhe që do t'i lyem, por nuk do t'i lyem sot, s'dua që të mundohemi shumë, do me thënë, dhe do t'i tregoj dhe lule që kam brënda në shpi, do t'i mblethmi një vënd, që të mos të arrit t'i tregoj dhe shpin komplet, sepse video në shpis do t'a bëjmë në një video tjetër, sepse dua, jo se s'dua t'ja tregoj sot, por dua t'ju bëjmë një video të plot, tamam, dhe të më ndihmoj Reza që ta filmojmë, dhe unë t'ju shpjegoj paka shumë për çdo gjë, se ku janë marrë, dhe nuk po them çmimet, se do filloni dhe do thoni, jo po çmimet, jo po pse na i thua, jo po do dukesh se nuk i duk të gjëra, kupton se këto janë bler me djers tona, kështu që nuk ka rëndësi. Edhe do t'ju tregoj pak nga bacia, do punojmë pak, do me thonë, do t'a filmoj, edhe lulet më pas do t'i lanë në fund, por ne në fillim do ha mëngjesin, sorry, në fillim do ha mëngjesin, dhe pastaj do punojmë jashtë, dhe Reza ka bërë mëngjes, dhe pastaj qajni për mua ju, ja t'u tregoj pak. Ja, ky djali na ka bërë mëngjes këtu, shiko, sa bukur. Say hello to my channel. Hello to my channel. E kemi shumë të turpshëm të djalë. He's shy. But we're gonna try slowly, slowly. Do të hamë mëngjes edhe do shihemi pak më vonë. Ja, do të kryejmë diçka të këtill, si kjo e madhja, por do t'i bëjmë të vogla për t'a vënë këtu, te kjo ku është. Edhe një këtu, do më thënë. Do të bëjmë diçka të vogël. Se ka marrë disa perime dhe do t'i mbjall. Okej, që të bëjmë atë kutin, që do t'a vëmë atje, do më thënë, atë si vazë të druj. Kemi marrë këtë drut këtu, këtë drasat. Edhe do t'i presim në masën që do t'a kryojmë atë. Do t'a filmoj dhe atë. Edhe kjo është që do t'a vëm tek cepat që të vëm dhe dritën në fillim si që kisha të atë vazoj e madhe. Edhe këtu kemi këto makinerit, këto që do presim drun, kjo na duhet për gozhdën që do t'a montojmë. Edhe këtu janë disa si quen këto arova e imin këtyre vidave që do t'a fusim. Edhe këtu janë disa këshu what's in here, Reza? Different heads. Do me thënë kokat të ndryshme që do përdorim për të vënë ato vidat. Edhe syzet që na duhen për siguri. Edhe këtë vizorin që do ta përdorim për ta prerë drejt. Se në ndihmon kjo plastikja këtu për ta bërë drejt drurin, mos ta bëjmë shtrambër. Dhe me ne i kemi bërë vetë këto. Ne i kemi bërë vetë këto gjëra. Edhe mund t'i bëjë kushdo në Shqipëri ose në Angli ose ku do ku është. Në qofë se do të zbukuroj bache nëse do të kryoj diçka për shpinë. Kështu që do shihemi më vonë. Okay. Let's go to the other side. That's easier to go to the other side.
That's it, we don't need it. It's not for you, it's for me. Yeah, I know. Take the glasses. No, I don't need the glasses. No, you need the glasses, go to your eyes. And you just see the one and then the other. Here, yeah? Yeah. Put that një tjetër si kjo. Po, si kjo druri që do vjetë të cepat, se nuk na del. Se kishim llogarit mirë. Edhe disa vida se nuk kemi mjaftueshëm. E kemi shumë afër, kështu që nuk besoj se do vënohemi. Dhe do ta mbyllim, do ta përfundojmë. Është ora 12:42 minuta. E bëjmë shpejt. Pastaj nuk është shumë e lehtë montimi edhe për të futur dheun edhe disa perime që i kam gati. Do me thëmë do t'i sistemoj këto vazët që i kam atje, disa atje dhe disa këtu në fillim të kësajt. Edhe do t'i tregoj dhe t'i pishani paka shumë se si ja është edhe që mund t'gjesh. Mendoj si do shkojmë të B&Q. Po shkojt bëhem gati, Teresa po fut ato makinerit brënda. Që të më shkoj me tuda, e di që është afër, po e kemi bezdik të pjesën. Edhe po vishemi që të shkojmë, bëhemi gati. E di që është 5 minuta largë nga shtëpia, do më të ndyshani nuk është shumë largë, po duhet më u vesh, duhet më u bo gati. Shifemi pak më vonë. Po ikim të marim atë drurin që e thash, edhe do bëjmë edhe pak pasar, jo shumë. Do t'a bëj këtë video sot është shtunë edhe do mundohem t'a montoj. Nuk besoj se do dali shumë e gjatë, por gjithsesi kam mundësi që t'a reguloj se është herës, mund të punoj edhe gjatë natës. Do më thënë momenti që do t'a jetë në YouTube edhe do jetë gati nesër në orën 5 ose 6 në bazë dite. Mendoj se do t'a hedhë në orën 6, do t'i njoftoj do më thënë në Instagram. Sepse nesër nuk kam mundësi, do ikim në Londër të bëjmë një vizitë dhe sa miqë tanë, miqë të mi, do më thanë, që kam vite pa i parë edhe Reza do i takoj për të parë. Kështu që nëse do kemi mundësi të bëjmë një video, po mendoj se do kemi mundësi të bëjmë video dhe foto kur t'i takojmë, më lini në komend dhe do t'ju ndjerë në video në pasarëse. U më zi po presë, kam shumë vite që si kam takuar edhe do t'i takoj nesër për të parë dhe Reza do t'i takoj nesër për të parë. Kështu që po shkojmë te dyqani edhe shifemi pak më vonë. Ja, ky është dyqani që do blejmë drurin. Këtu gjeni shumicat e drurve, domethënë lloj përmasash që i doni, mund t'i gjeni këtu. Edhe me që jemi këtu po marrim dhe jo nuk po shkojmë te B&Q se kanë dhe këto dhe këtu. Kështu që shifemi. Do të marrim këtë këtu, se do t'avëm për para këtë dera, të
ai bari që kemi, edhe edhe këtë drurin, siç e shikoni. Edhe po shikojmë që të marrim pak dhe do ta marrim këtu ose do shkojmë te B&Q, po shohim ku ta marrim më lirë. Edhe ja si është vendi këtu. Çto më thënë mund të gjeni çdo lloj gjëje, çfarë doni të krijoni vetë. Edhe mund të shikoni videot në YouTube, si mund të ndërtoni, pavarësisht nga gjëra primare, çdo kush mund t'i bëjë mendoj. Edhe kam qef të marrë dhe një kështu për të për lulet, kam një lule që ngjitet kështu lart në mur, domethënë, edhe këto janë shumë gjeniale sepse mund ta fusësh rreth këtyre vrimave, siç e shikoni. Edhe po nuk e di, si mendoni, lini koment ta marr apo jo, ose diçka më të vogël. Edhe cilën ngjyrë, cila ju pëlqen. Sa më ndryshe, mund të vi prapë se 5 minuta e kam. Erdhëm te B&Q, edhe kushton të 12 pounds kjo e robave. Kesh për t'ua treguar. Ja i mbaruam të dyja këto, te atë poshtë e këtë lartë kështu. I vura dhe këto gjëra që kisha disa erza. I kam atje me letër që të mos t'i haroj dhe specin djekës dhe të specin e butë. Edhe këto që i kam vënë më përpara. Shikojtë si më është bërë domatja. E boni mashallah, se po më merë një mësysh. Dhe së qisë më asë i gjohë pastaj. Ja dhe kjo pisa tjetër. Këtu kisha vetëm disa lule dhe borzilok, quhet ajo, duket. No, basilik. Do t'a gjej edhe do t'a shkruaj atje poshtë, se nuk e di në shqip. Edhe do fillojmë nga fillimi i baçës, si tregojnë gjitha lulet. Ja fillojmë me këtu. Kjo është si tip bredhi, për kështu për vitin e ri, po është vjen kështu si i butë. E kam vënë këtu përpara të dera sepse kur të jetë viti i ri, inshallah po rritet, do ta vëmë me drita me gjëra, kështu dhe është afër me derën. Në më thëna jo aty. Kjo këtu. E janë lullet të thjeshta, por që janë lullet që shëndrojnë në dimër verë, nuk është se prishen. Këtu kam bëjë një zvaranike, por që nuk është për akoma. Këtu kam bëjë atë të robave që u atregova, që e kësha bletë e B&Q. Këtu kam një lullet tjetë nga të zëmbakët. Po, do më thënë, të zëmbakët janë me kotë ndryshme. Këtu janë këto, ne i quim kështu si patate, lule patate, po të këshu me ngjyrat e ndryshme. Kisha dhe atje të verdhën, do më thënë. Po këtu janë ngjyrat e tjera, janë ngjyra me lejlame të bardhë, nuk e marrë mend paka shumë. Po, i kanë ngrënë krimbi këtu, si që shikoni, edhe nuk më pëlqej shumë, po s'kam çfarë të bëj. Këtu është një tjetër, dhe këtu janë disa lule që i fara më sakt që i kam mbjell dhe nuk po rriten, janë disa vazë si ato dhe nuk po rriten. Këtu po është e njëjta gjë, ajo lule patate. Këtu është kjo, ja se ja kam lënë letrën këtu, është kjo lule kështu, po shikoni, bëhet në këtë formë mënyrë kështu, në verë ishte goxha në verë, të shimë verë jemi ne, po ishte goxha mirë, por si duket është me sezona, nuk e di, ka ngjelur vetëm ashtu, mendoj që ta lëviz ta vëti një ambient më të madh, nuk e di. Ja dhe këto i kam marrë pothuajse të gjitha modelet e këtyre luleve, si që ishin komplet. Këtu kam vënë një ulli. Edhe këtu, nuk e di e keni parë, kam krijuar këtë me karike, kështu kemi bërë me karike, dhe sot i vura edhe këto dritat, si që shikoni. Kjo këtu është kumbull, që ka ngellë këshu nuk e di pse që kërë kemi blerë. Kjo ka ardhë me gjithë jastiqe me gjëra, po këto janë dy karike që kam blerë të IKEA, kanë qënë gjyrë tjetër, po unë i kam lyrë me atë që është boj kundra ujit e të djelit që ti mbroj. I kam lyrë vetë, do t'a lyrë dhe këto që kam krijuar, do t'i lyrë me të njëtën gjyrë si kariket, sepse mbron drurin. Edhe kam dhe i lula atje. Këto dritat janë me këshu me panel që e djelë do më thënë, më pëlqejo, nuk e di si do duket në dark, në natë, por e za do që të marrë një këshu për të shikuar film për jashta dhe këto në gjaj shumë bukur, do më thënë të kryoj diçka këshu romantik, e shdjel romantik shumë ajë.
Këtu është qershia, se bëj shaka. Këtu është qershia. Këtu kam një mall, s'kam lënë frut pa marr. Kjo lule këtu, lule bore, m'duket se i quan te nana ime, nuk e di, m'duket se po. Kurse kjo është blueberry, amanafer, no. Jo, është manafer, jo blueberry, m'duket. Blueberry është ndryshe. Këtu kam disa lulet e tjera që nuk më kanë mbjell, kanë dalë, nuk e di pse. Nuk e marrë vesh, atje ishte një lule dille që është tharë. Nuk e di gjithashtu. Janë me sezone, nuk është sërojnë të gjitha. Tu është tjetë një lule që kjo është e sezone tani, ka bërë këto gati. Po ma ka ngrën krimbi, nuk e di pse ma ka bërë kështu. Për gjithë si, nuk është da aqë keqë. Këtu kanë qenë disa në ato zambakët, po i kam mbaruar koha, po mendoj që ti heqë, Reza thot lëri, sepse mbi në vitin tjetër dhe nuk e di, do ta lëri njërë, ta shofë si duken dhe pasaj. Ja dhe kjo, këtu po njëta, kjo më pëlqen shumë, sepse është rritur, mi boni mashalla luleve, kjo është një vockel fare, ka gjithën shumë shumë të bukur, më pëlqen njërës mase, është këshu si tip, si puna e kësajt atje, po e kanë gjithën dryshe, edhe po rritë e seriza pa tashi e preu kur preu barin, ja dhe kjo po e njëta familje ma të, po është modeli më e vogël, dhe kjo këtu, më falin për emrat, po nështë e pa mundur t'i mbaj më të gjitha, dhe kjo këtu, këtu kam një hudër, që kam bjell të shivon, po presit rritet, dhe kjo po e njëta ati lartë, kjo është lule dimrore, në verë nuk është rritur fare, ka ngelur vetëm kështu me këto shkopin të thatë, po ta prekësh ato shkopin, po të thyesh, është e njom brënda, ja dhe kjo më pëlqen shumë, dhe kjo këtu, janë lullet vogla që janë vën, ta një vën, a kupton, po këto lullet duan për shumë 3-4 vjetë që të rritën dhe të njajnë bukur, edhe nuk është se kam 3-4 vjetë në këtë shpi, këte e kam marrë të madhe, edhe është rritur këshu lartë. Ato lule që ju thash këtu, këtu janë perime më sakt. Prit, këto janë perime, janë kungull edhe palte gjan. I kam bjell këtu dhe këto janë para lule djeli. Këtu kam bjell ca basilik edhe onion. Më duket se është onion? Jo, është garlic, më falë. Kjo e vogla këtu, po që nuk po rritën, se i kam vonë, si gjithmonë. Dhe ta shi do hymë brënda, ty të regoj brënda, na falni për gjëndjen, po është ora 6:30 më duket. Edhe ta shi përfunduam të gjitha të 4 urën jashtë, do t'i tregoj lullet. E para është kjo bambo këtu, bambo quër, që pëse e mani mënd të kam blerë të Ikea, mora 2 i bëra dhe 2 të tjera, 4. është ajo atje, me të zëmbakun, që atje tra është plastike, së shreale. Janë këtu, që i kam bënë me të njëtën vazo, u androva pjatat vë gjitha të plastiket, këtu i kam në dy ngjyra dhe kjo më pëlqen shumë, u a kam hapur vrimën, do më thënë nuk është se kam problem. Dhe këto janë të guzhina, fikusi, këto gjëmbacët që i kam mbjell këtu bashkë, janë mirë, shuqyrë zotit, mashallah. Dhe këto të dyja, kjo kush e gjenë, të ma shkraj në koment, në që se e gjenë, do t'a përshëndes pa fund, sepse është, asë një s'ka për të shku më bëndja si qaj lule është. Kam dhe këtu, kam këto zvaranike të dyja, edhe atë ati lartë. Bilesa të zvaranike një kam prej që ta mbjell një vazo tjetër. Këtu jemi në banjo në vogël poshtë, edhe si gjithmonë do kem lule, është kjo këtu, më pëlqen shumë, ke lulja. Më falë që sua di emra, ta kupton, po në që se doni përndoj një nga lullet, ju pëlqen, mund më shkru një në koment se cilën, ma cilësoni edhe ua gje emrat, sepse kam një program në telefon edhe ua gje emrat. Kjo është një tjetër që kam në koridor, ua kam thënë që ka i lullet të bardhë, po që nuk e bëm për herat lullet në bardhë, po duket mirë, është për lagështirën më kam thënë dhe unë e kam në koridor. E ka marrë shumë të vogël të Ikea edhe të shjesht këtu, me shalau zotë. Dhe e fundit është kjo këtu, dhe këtë e ka marrë të vogël,
dhe kam vënë te dhoma e studios që punojmë, unë dhe Reza do më thënë. Ja ku jam këtu. Ja, kam dhe këtë jashtë. Kjo vath ka quat. Tu jeta vjetë e vazë blu, po e mbajtët e kjo, më pëlqenë. Dhe këto ishin paka shumë lullet e mija dhe të rezës, sepse si jam vetëm të mija, dhe mos harojmë këto trëndafilat çdo javë, që i kemi dashuri më vete. Edhe do t'i falenderoj shumë pa fund që ndejtët, edhe i pat lullet, pat dhe baqën. Baqëja ka akoma shumë punë, nuk është se kam baruar, gjithmonë do dali diçka, por gjithsesi unë jam shumë e lumtur që kujdesem edhe për lullet edhe për baqën, i du shumë pa fund. Edhe lullet më kujtojnë gjyshet, sa kush më njef, ose më sakt gjithë që më njofin, e din që sa lule kanë gjyshet e mija, dhe, edhe gjyshet e Greqisë, edhe gjyshet e Tiranës. Di që kur kemi ardhën nga Korça për në Tiranë, gjyshet e Greqisë që tash përshë në Greqi, ka si 20 vazo me lule, dhe babi thoshte që ti do një ma unë më vetëm për lullet, por që gjithsesi lullet janë shumë të bukra dhe unë mendoj që qofse do t'i bësh një dhurat dikujt, lullja është gjithçka, edhe kështu që unë për vete që lule, edhe kushdo që do vite unë për shumë, dua që ta din, unë dua lule, nuk dua asi gjë tjetër, sepse në qofse më këdhen lule është gjithçka. Edhe shumë faleminderit për gjithë video dhe ju që ndajnë të deri në fund, duke disa e gjatë ka dalë, unë do mundohem që ta punoj sot të gjithë videon edhe ta hedh në YouTube dhe nesër të rregulloj foton edhe emrin e të gjitha, po do ta bëj rrugës atë bashkë me laptopin tim. Edhe të shifemi në videon e radhës. Kjo ishte vetëm për atë shoqin e zemrës që donde të shifte. Ajo do dhe videon e shpis, por atë do të bëjmë në një ditë të kur të jemi të lirë, sepse nuk duaj që të ndimë edhe Reza me filmimin, edhe të shpjegoj gjithë shka, sepse edhe nuk i ditë gjitha, ku i kemi marë, ose ku i kemi blerë, do më thënë, të gjitha gjërat e shpis. Dhe do t'i lë këtu, faleminderit shumë, unë jam shumë e lodhë, me zopë e mbaj telefonin, edhe ju pus fort dhe faleminderit. Papshim!